Shikuj së ndëruar mirë mbrëma. 11 vjet bisedime në Bruxell, 10 marveshje të nënshkruara. Shumë përpjekje për integrim në institucionet e Kosovës, në sistemin gjyqësor, në polici, në ushtri e në qeverisje lokale dhe ato qëndrore. Të gjitha këto janë vënë në pikë pyetje. Sulmi terrorist e vrasja e policit kosovar në krye të detyrës së tij, kanë nxitur edhe më shumë tensione në mes të shtetit të Kosovës dhe atit të Serbisë. Se çfarë efekte do të prodhoj kjo në të ardhmen për të dyja shtetet, për Kosovën dhe Serbinë, do të mbetet të shihet në ditët në vijim. Sonte shikues të nderuar në emisionin personale kam të ftuar për një rrëfim personal ish hetuesin policor i cili ka shërbyer për disa vite me radhë në komunat veriore. Murat Mehmeti, mirëmbrëma, mirëse edhe në emisionin personale. Mirëse u gjej, faleminderit për ftesë. Është kënaqësi t'ju kemi në studio, ju kemi parë edhe në studiot e tjera televizive, pra duke treguar edhe për situatën që ndodhet në Mitrovicën Veriore, po ashtu edhe për temat e tjera të cilat lidhe me punën tuaj, qofë si ishetu si policise, po ashtu edhe si pjesë e administratës tatimore të Kosovës tani. Me që keni ardhë nga Mitrovica, do t'ju pyesim se cila është gjendja atje. Po gjendja është e qetë, dje kam lëviza, ne në rrugë duket një qetësi, si kur pas një akti terrorist, popullata është e tërhekne pak në mbrëmje, ko pak lëvizje ose fare, mirë për nuk shihet diçka që është e jashtë zakonshme, ishe fëmit për fshatra sërbe që lëvizin të lërshëm dhe jeta normal. Nuk më duke që... Qytetarët sërb janë të revoltuar apo po vazhdojnë jetën e tyre në mënyrë të qetë? Po janë të friksuar, është e vërtet që të nato krisma në mëngjes mund të jetë një numër shumë i pak që e kanë ditë, jo të gjithë, dhe se në krismat e ormës, kur i zgjojnë fëmit dhe të rriturit në tretë mëngjesit, nuk është njësaj, edhe ta janë njerëz, edhe ta kanë familje, edhe ta ushqejnë familje, sigurisht i pengën, mirë po ka vite, nështë ta ka 10 vite, ose mund tjetë edhe më shumë, kur kontrolin mbi populatën dhe tërat rejon në pjesën veriut Mitrovicës e kanë marë totalisht në dorë strukturat kriminale të cilat eksistencën e tyre, fondet e zeza, i kanë krijuar kryesisht për mes vjedhjes tatimeve dhe dogonës dhe thotë për mes vjidhjes e bugjetit të Republikës e Kosovës. Janë të njëjtën linjë me qytetarët apo është e kundërta? Janë lodhur qytetarët nga kjo mbikëqyrje apo nga kjo forme e tesës e cilën e kanë bërë duke kontroluar nga një grup kriminal? Qytetarët janë të lodhur, për janë të friksua. Friksua në prapë se prapë? Nuk është edhe në votime, pse nuk të habit se ju rol herë, jo vetëm në veri, ne edhime dhe në të kaluarën edhe për shtetet ku ka është demokracia e brisht filesore, ku mas gjdo konflikti nësi përfaqe dalin disa persona të cilet dëshirojnë që ta shfrytëzojnë kredin apo autoritetin e krijuar gjatë luftës, dhe të shëndrojnë në pasuri dhe në dobi personale për të siguruar vetë vetës një jetë luksuese pa qohollin për rrethin dhe për shtresën e gjerë të popullatës. Atje pikërisht ndodha ajo. Disa persona me të kaluar kriminale të cilët e kanë bënë pasurimin, janë pasuruar në mënyrë jo të leqme, kanë morë kontrolin politik, kanë në dorë sigurin, kanë shtinë dorë policin, imbikëqyrin të gjitha sferat e jetës,
do të thotë punësimin, kompanitë publike, fondet që qeveria e Kosovës i destinon, për pjesën veriore, do të kanë një kontrol absolut. Absolut, po. Kjo i shtyn qytetarët të cilët kanë nevojë ta punësojnë diken, kanë nevojë ta rregullojnë një dokument, një çështje që të trokosin në derën e tyre. Po. Dhe kjo është një cikel që riprodhon vazalitet, varshmëri, klientelizëm të përhershëm i cili zgjat 10 vite. Pra një faforme janë të mvarën nga, nga ta. Do të këthemi pak më vonë, serisht tek kjo tim dhe natyrisht tek ngjarjet që po të razojnë ju vetëm Veriun dhe Mitrovicën, por gjithë Kosovën, madje edhe botën, thama shto. Po e këthemi pjesës tuaj personale, pra për shikusit e televizionit duke gjinit, thash në hapje që ju kam parë në intervistat të ndryshme, pra duke edhe në deklarata, opinionet e juaja, mbi informacionet që keni e pashtu dhe për punën, por do të ndalemi tek puna juaj, puna juaj në teren për vitet e tëra në veri të Mitrovicës, pun jo e letë, pra duhet me pas këgja një guxim, që të shërbesh si polic në pjesën veriore të Kosovës, pra ku rreziku është shumë i madh. Për ndryshe, për ata të cilët nuk ju njohin, ju gjithashtu në një farë forme keni qenë edhe si pjesë e ushtrisë shërimtare të Kosovës, gjatë luftës keni qëndru në fshatin e juaj, dhe pas luftës, pastaj u bët pjesë e policisë. Si? Dhe si ka qenë puna e parë e juaja në pjesën veriore? Unë si zyrtar policor kam filluar të punoj me 29 nëntorë në vitin 2000. Në shërbimin policor, atëherë shërbimi policor i Kosovës, i ka prirë një trajnim 2 mujor dhe me 29 nëntorë të vitit 2000 kemi dalë, jemi uniformuar dhe kam filluar si oficer patrolus për 19 javë. Së pari, kam filluar të punoj në një fshat në pjesën jugore, ku ka qenë fshati i përzirë, mbi 80% kanë qenë të komunitetit sërbë dhe 20% të komunitetit shqiptar, pikërisht aty jetoj. Do të thotë një fshat në gjithën me fshatin tim dhe ata banori një të dy partë, dhe një banorët e komunitetit, këtë kom punuar për 7 muaj. Pastaj, kom shkuar në zyren e koordinatorit regional, për disa vite i kom udhëheq procesin e trajnimit të policëve dhe regrutimit. Kuptohet së bashku me ndërkombëtar. Në vitin 2002, në prill të vitit 2002, kam kaluar në njësinë e hetimeve regionale, ose krimeve të rënda. Fillimisht, kjo njësi regionale ka qenë jo e profilizuar, do të jemi mirë me të gjitha krimet e rënda, duke filluar grabitjet, hetimin e zhdukjes së personave me dhunë gjatë luftës, zgjetjen e varrezave masive dhe të gjitha veprat penale të cilat kanë qenë të dënueshme mbi 5 vjet burg. Deri në profilizimin e njësisë, kam vazhduar punën, mjaft sukses kemi pasur jo vetëm të gjithë në zgjetjen e varrezave, personave të vrarë, të zhdukurve, edhe spokti 3 rostet të krimeve të luftës, të cilat disa janë proceduar në prokurori, tash dikush është në paradrejtësis dhe disa do të proceduar ma vonë. Kur jemi profilizuar si njësi, jam orientue për shkak të profesionit, harrova që thamë se jam ekonomist i diplomuar që nga 31 maj i vitit 1986, jam profilizuar dhe komponuar në njësin e hetimit të krimeve ekonomike dhe korupcionit. Në hetësin regionale të Mitrovicës, kam vazhduar deri në vitin 2006.
për një vit e gjys, me vendimin e ndërkombëtarëve jam transferuar nga njësia krimeve ekonomike në një transfer të përkohshëm në njësi e cila ka, është merë enkas me hetimin e vrasjeve të ftafta të natyres politike dhe kryesisht kemi hetuar strukturat paralele të cilat kanë operue në Mitrovicën Veriore dhe në gjithë Kosovën. Kur tham tek strukturat paralele ose strukturat e servis kanë qenë pjestarët e Ministrisë Punve të Brendshme dhe pjestarët e mbrojtjes Ministrisë Mbrojtjes. Sa ka qenë e vështirë puna pikresht në këtë digaster? Pra marë parasysh rezikun, kanosjen që keni pas mundësi ta keni në atë pjesë? Ekstrem ka qenë e vështirë dhe sepse le të kuptohemi, ata në pjesën tjetër kanë shtetë që nga vitin 1918 ose ma herët. Ne jemi një shtetë i lindun në vitin 2008 me shumë probleme fillestare, me një leadership që ka menue veç për veti ose ka menue për grupacionin e vetë të një natyre politike ose të një bindje caktuar politike dhe kështu i ka ndërtu institucionet. Do thëtë, shteti dhe interesat shtetërore nuk ish dosht dhe asko në bot të shtetet me demokracit mirëfillt nuk jepin për përsi dojes, nipit, qikstallës, shokut e tjera. Po, kryesisht... Keni hasur këto edhe në institucionin ku keni punu? Po, në policinë e Kosovës, për fatkeq, nuk kemi pos për krahje, nuk kemi pos për krahje, për shkak se besaj që ju, si gazetore, dini, sepse shërbimi policori i Kosovës është formuar nga dy fraksione. Fraksioni i pjesës luftës, i krahu të luftës, që kanë qenë 51% dhe ish pjestarët e Ministrisë Punëve të Brendshme atëherë krajnore, dhe se që nga fillimi ky shërbim ka pas përplasje në mes të grupeve për arritjen e avantazheve karshi gradimeve të cilat sepse ndërkombëtare. Me cilin grup keni qenë ju? Të them të drejten, shpirtnisht i duhet këta qunat e krahit luftës. Sëpse edhe vetë kini pas pjesë. Jo veç për ata, jënë matë pa djallëzun, nuk din me bo mrapa shpine. Kjo pjesa tjetër që kanë kyqën për fatkesh disa për tynë nuk është doshtë të punojnë. Se? Po, në është pak fështirë, për shemëll, me bojt uniformen me një zyrtor, me një kolegë i cili nga ka kontrolu e dhomen kër kemi qenë student. Dhe të kom pas asë zirozi, që i kom përnu me asë i kolegë, që nga ka bastis si student, sepse Fakultetin Ekonomike kom kryu në Prishtin 87 të tanitës dhe 95, dhe se pe krisht më ka rastis me përnu e me pas kolegë një person që nga ka më tratu si student, përshkak se dikush pi kolegëve i ka rohë kavallit ose fyllit dhe i ka numru dhomët dhe në ka pos nevoj me bo një maltratim sepse një vegjel muzikore e frymore si rrezikohet në kërkuj edhe me posedur. Zoti Mehmeti, ju kur kene pas pun pra në teren pjesën veriore, kush ju ka mbrojt? Në pjesën veriore me kom pas mbrojtën e ndërkombëtarëve. Kryesisht në njësin ko komponu une për 3 vite nuk ka pas përkthyes, kanë qenë të gjithë ndërkombëtarë, kryesisht kontingent amerikan. Këforit? Jo, polic. A polic? Polic amerikan, norvegjez, danez, dhe se nuk kemi pas përkthyes. Unë komunikoj relativisht mirë në gjuhën angleze, nëse është dorë diçka përkthehet në gramatikë që është kërkuar për gjykuat, ata kanë pas kanale tjera, i kanë përkthyer në këfar, dhe se kryesisht, e kjo më kanë dimu shumë për shak se mundësit me rridhin informacionit kanë qenë zera. Do të ndërkombëtarët
shumica të pakten kontingjentin që kanë punuar nuk lëshojnë informacione për erë, ndërsa unë nuk kemi qenë shumë, kemi qenë dy të komunitetit shqiptar, ma vonë unë i ku marrë dhe një zyrtar policor të komunitetit bosnjak, i cili më është dashur me më furnizua për çka më intereson. Pra, gjithmonë aksionet ose çka do që e keni ndërmarë, e keni bërë në bashkëveprim me ndërkombëtarët. Po, saktësisht. Atëherë atëherë kanë qenë lider politik, tash rolin që e luan lista sërbska, atëherë kanë qenë Këshilli Nacional Sërb. Kanë qenë Oliveri, kanë qenë kryetari i Këshillit Nacional, kanë qenë këta antarët Marko Jakshiqi, Milan Ivanovici, dhe disa roda kjo që flet. Rada Trajkovic. Po, dhe kjo ka qenë për këtë pjesë, mirë për çaj, ka qenë Këshilli Nacional si trup politik të cilit kanë qenë nën kontrol të Beogradit, mirë, po koordinimin e kanë pasur përmes Nebojša Čovićit. Çka keni arritur, se cili ka qenë rezultati më i madh në zbulim të krimit në pjesën veriore, pra gjatë asaj kohe? Gjatë asaj kohe, me vitet të tëra, kom lidh informacione dhe prova rreth të bërave dhe rreth angazhimeve të rojeve të ures, pjesëtorve të MUP-it, mbrojtjes civile dhe kom arritur që në vitin 2012 të rekrutoj dy dëshmitar të mbrojtur, të cilët do të dëshmojnë më vonë në procesin kundër Milan Oliver Ivanovićit, Dragan Elibashićit dhe të tjerëve të cilët janë arrestuar. Nuk ka mungu angazhimi edhe gjatë tërë kësaj kohë. Mirë po, me arrit me gjetë një person që dëshmon kundër këti grupi, ka qenë e pa mundër. Askush s'ka pranuar, sepse frika ka qenë ekstrem. E tash, për mund... A ka shku ndë një qështje diri në fund? Po. Pra diri e madje tek marja një vendimi? Arrestimi Oliverit të shku mirë, nuk e di kush në cilën pjesë të... Ajo është i vrorë, po jënë të tjere të cilët kanë qenë në grëpë të akuzuar, nuk e di qëka është ka bëgjë gjykata, unë e di gjithë gjë qëka është villuar deri në ditën kërë ju kanë gjithë prongat. Pas e di kone këmë që u të prokurorin ndërkomtore dhe të zyrtorët policorët të atërshum, nuk e di që si ka përvëndu rastë, e di që është liruën mbrojtjen liri, mirë po periudhe kaluar. Periuda e kaluar para 2012-2010 dhe periuda që është me avanshme, atër ka qenë shumë me rrezikshme. Do thotë, në atë ko, strukturat paralele sërbe kanë qenë të armatosura 3.000 me armë brezit dhe Kalashnikova ose OK 47, të cilet në momentin kër është dhez alarmi, kanë posë obligim mërëna 15 minuta se cili në pike në vetë ku është i caktuar. Paramendani krenore 3.000 bëvreca më të flugë të bojnë të leoshe. Policia jonë, atëherë ka qenë kohë e unë mikut. Deri në vitin 2004, ne hetuesia regjionale kemi dalë në vend të ngjarjes. Kryesisht që ta dy kolegët që kam punu me muë. Nuk kemi pas probleme, po nuk i kemi kryje hetimet e vendin gjërës në mënyrë të leshme. Sepse, para neve, qytetarët sërbët kanë raportue pjesëtarët e MUP-it. Ata kanë dalë të portë në vendin gjërës. Ka roste kur kanë refuzue një trup pa jetë, ku ka pas vdekje të dyshimt, kanë refuzue me jap trupin për autopsi, për mjekësi ligjore, dhe se në është dosht me një ndërkombëtar ti përdurim, jo ti përdurim, po tu tregojmë pak armët, dikon të zhagitëm shkollëve të poshtë, dhe u kemi marrë me dhonë. Nuk është mirë me full në vetën e parë njëj, se i bjenë si njëri pak lëvdrohet. Arrestimin e të dyshuarit për herë të parë në veri, e kom bë onë. Po dalë pak për i modestie, ka qenë viti
2023, do të të pa probleme, sepse... Kënde keni arrest? Një gardien burgu, ishë gardien i burgut, po i komunitetit sërbë. Shumë herë kemi arrestue, po flasë... Për herë parë, po. Po, për herë parë që kemi arrestue... E keni bërë këtë aksion vetën, apo i keni pasur ndërkombëtar? Jo, veç me një ndërkombëtar, edhe një prokuror i juni, vendurë në kërë kërkush. Prokuror i juni? I juni, po, ka qenë, e konë tu hetue një tentimikje nga burgu edhe kanë qenë personat ekstrem të rëzikshëm. Nuk e kësha për me emnin, po njërin nga ta e kumë po një dit për Gjermonie ka fletë në Mermolin të dhe duka gje. Edhe njëherë? Po thamë personat të cilët kanë qenë të involvuar në tentim. Po, shqiptar, po profilit te për të lartë. Krimit të organizuar në një natë foli me... Në qëfar cilësia? Në mision nuk kështë rrëth zhvillime, sepse ajtë gjinë diku në Gjermani edhe në disa gardienë sërbë kanë dashtë minimum i këpi burgu. Së është më rëndësimu, në jam për me në emri në më izbohet, po... Kush është? Po foli një notë, Ermoli, po është... Ka flatë që flasin. E Flori me Jupi, nëse këtë gjithë. Flori me Jupi? Po. E aj, me një të tjetër, ka ndoshtë maratis, edhe në qatë rastë e këmë parë rëstu një gardien, që u ka shti mjetë, telat e diamantit, përmi prej grillat, dhe këmë arrestu një gardien, e këmë ojtë, masane gjyqtori e kaliru për paraburgimit, mirë, po nuk e di që ka përfundur rasti. A keni pas mundësi dhe veproni më shumë, pra? A kanë qenë rrethonat politike në atë ko më ndryshë? Sot po e shohem, pra, që situata veç ka ndru në Mitrovicën e Veriut, pra, nuk janë aqë lirëshëm bandat kriminale atje. Ma dje këto dit është bërë edhe sekuestrimi i pasurisë të disa priturve. A keni pas mundësi ju të sekuestroni pasurit? Po. Pse nuk i keni sekuestroni atje? Që të regaj pse? Në vitin 2006, me leje të komisarit të policisë, është formuar drejtoria krimi ekonomike dhe korupcionit. Deri në atë kohë ka pas zyra regionale të krimi ekonomike, po s'ka pas shtab të përgjithshëm. Të mund shtab përgjithshëm, zyre qendrore nuk ka pas. Kur është formuar njësia krimi ekonomike, zyrtari i unë mikut, i kontingentit Amerikan, ka ardhë në Mitrovicë, sigurisht dikush i ka sugjeru, sepse unë nuk e kom njohur, dhe më ka lutur, thet kom informacione se e njih një kitë region mirë, thet dua të e kom nëndërmen me i punësu e 16 zyrtar, policor, hetus në shtab, thet dhe do valon, kur të kry misionin, dojmë i bushtet, do më bushtet juve, ne jesi shumë shtet ende, thet edhe po du me lon krimet ekonomike në dorë të sigurta, thet du me përnu masmeje, edhe kini me posto dhe trajnime ekstra. Naturisht, nështë është pak banole, po me ilustru me një shembl, qka i kom thonë. Thash, onë vi, nuk kam frikë se një punën, dhe pëse se një rrethin, mirë po, gjonat që do t'i prekim, nëse nuk unë delë mbrojtje, do t'kem pasoja, është pak ma letë për ty, shumë marën për muhe. Nuk e kisha fjollën të frika, ose tek poga, sepse fytin nuk e kamaru kovoqi, zuti, natyrë neve në kanë largu për i punë, kemi vujtë në shta, po s'kemi vdek unë i askosh. Kemi vjetu. Mirë pa, e kisha pak problemin, i kom posë 4 fëmijë në shkollim, dhe për fatë që ka më dhimshin matë shumëti, deri në universitet të gjithë kanë vazhduhe me 5 ose me 10. E ta që e kisha frikin të më qesin për i punë, jo ja, tujt, po këta tonët, shtobi jonë. E pse këta me të largu? Ta që do të vim atje. Dhe kemi filluar operacionet e konfiskimit të modrave në kofi. Pra, po thëmë, më lejonit të dalë për mënestia, nuk ka zyrtar policor që ka konfisku kamiona ma una në Leposavic para meje. Kofi.
Nuk ka. Ka ndodhë me pastaj, për ndodhë në sëtë, për s'ka. Qa ka ndodhë pastaj me këto konfiskime? Pra, janë konfiskuar pastaj, dhe pastaj? Qa ka ndodhë, janë qështje mjaftë komplikone. Është pytje biznese? E jo. Fillimisht, nuk e kom ditë se kush qëndrën më lartë. Po. I di kush ka shti vojnë e ushqimit, e di kush e ka shti vojnë e motorit, e di kush e ka shti Red Bullin, e di si kanë funksionue nafta pe industrisë të Serbisë, si ka himi për shembull 1 milion litra në Zezën në muajin dhjetor të 2006-s, mirë po nuk kom ditë për shembull këtu dikush pe e prërve të mija, kush është knej, mita. Dhe mund së mësmuna me folë qka nuk di. Dhe të qka s'kam prova. Unë e di me nëllë në teren, po kush është masti, kush jam unë sën. Në këtë kohë jemi kënë në Prishtinë, kom pas filluë për 18 mujë, kom përnu në shtabë dhe kemi përgjue një numër të madhë të kontrabandistëve dhe... Sërmë. Dy partë. Edhe një numër të zyrtarëve, të kolegëve tonë, të cilët pretendohej se qëndrojnë, janë mbështet të kësti rjetit. Në atë kohë kanë qenë dogonë, nëse një maun me nafte kalën në të Zezën, kanë qenë, shteti është dëmtuar për 18.000 evra. Në atë kohë. 18.000 euro, dhe mund nësë logaritet akciza, dogona, të vëshëja, në total ka orë që 18.000 euro. E tash, kush do që ka dosht mu kyq, me mundësu, mu transportu, për shumë, pele për Saviqi, deri në Milashev, ose diku me përvëduhe, ati që e ka arrit me bëktoja, ka rujt 18.000 euro në gjep. E tash, që ato 18.000 euro, dogon, të vëshë dhe akcizë, aj që e kryen ka mundësi kol, mjaft lëft për me i shpenzua dhe me diko tjetër. Me ndo. A një kërcnu ju personalisht për shambull për punën që i keni bërë? Kër i keni bërë këto konfiskime? Po, jo personalisht, po flasë ndërkomtarë, të cilën i kemi posë shefa dhe këfori, kanë pas marrë informacione se një person i beretov të kuqe, të cilën e kumë po vetëm në foto, atëherë drejturi jam i krimi ekonomiki, ka qenë Amerikan, në kaftu në zyre, aty ka qenë në Shaip Havulli, kom pose e prorë, Shaip i që ju konë drejtore institucionit, dhe Latifi, dhe me ka njëftuar se që nga sot nuk mund shkoj shte shpia vetën. Ne kemi për obligim me transportu dheri të shpia, dhe në ka një pajisje ekstra mu dhe dy zyrtarëve të tjerë. Në ndërkomtarët ju kanë mbrojt. Ndërkomtarët, po, në mbrojt. Dhe tre zyrtarëve të tjerë. Dhe mën kemi marë antipluma, ekstra, atë në atë ko kemi bashkëpunua shumë me këfarë, sepse vëzhgimi i terenit me dogonë, me kjerët dogonës, dogona kam posë kjerët civilin, në atëre pak kemi posë, është po që dikush pe i neve kolegve nuk është një vime neve. Dhe të ka rast që kemi përdur kjerën e dogonës, kanë qenë ne bashkë me ndërkomtorë të vëzhgu të renin, dikush na i ka dërgu patrullat policurë për me na kontrolu neve. Dhe mund është po. Në atë ku, naturisht njeri u kur jetës, nëse veç vazhdimisht jetës dhe nuk ilshavesht pak me ndëgjue, nuk ndëgjo kur gja. Atë ku edhe se kom posë përvojin që kam sëtë. Ka me jetës, po s'kom nëllë, është dosht pak më nëllë, ka nëherë duhet njëri më nëllë me pëshuhe, kur qëtë diqku komën, qka pëtën lënë për kënej. Unë kom vazhdu edhe s'kom ditë, relativisht shumë këmi në konfisku në atë kërë, nuk mu i thami janë miliona, dhe për disa muaj, sigurin tonë është për kujdes inteligencë e këforit, në atë kohë, për flasë. Jëmë të volë për vitin 2008. Transportin e kanë bo ndërkomtarë, të në personalisht se kom posë dhertin, se kom posë gojle, pse dikush më rëzikën, sepse është... Zoti Mehmeti, pra pa ndimën e ndërkomtarëve, nuk do të kishit pas mundësi të funksionalit atje? Jo.
Jo, s'kemi pas mundësi, as atëherë, po, me thotë dhe, e tash, po du me përfundu qështjen. Po. Në vitin 2007, po sa jam konë pa përfundu, kemi qenë nga këtë kontingjent i krime ekonomike, kemi qenë 42 zyrtarë policorë në dy grupe, nga 21 ose 22, ta krym një trajnim të hetimeve 6 mujërsh të guarda dhe financa. Kam qenë në grupin e dytë. Në këtë kohë, saksisht s'mund t'a di, mund t'i kem disa atë dute. Pa. Tash nuk e di një përgjim telefonik që e kombo transkripten. Unë e lëgarit si ajo është, ka qenë është ta jo fatal, se s'është s'përfundoj jetë apse. Ka qenë një bised personave jashtëzakonisht profili lartë në kontraband dhe zyrtarëve kolegëve të mi e përgjërve të mi Shqiptar? Po të cilin mundohet që e përgjëri jam i atëherë shumë pa qëllim pa njoft mentalitetin ton që njerëzit janë të dyfisht ose trefisht e ka treguar dikun si rezultat dhe dikush ka dëgjuar që si ka pëlqy. Pra ju keni bërë përgjimin mes personit që ka qenë kontrabandist i mallit dhe zyrtarve policorë? Po, kom përgjuar relativisht numër, po flasë të përgjimet legale, me urdhrat të prokurorit. Po, sigurisht me urdhër të gjykatës, po. Prokurorit ndërkombëtor, atëherë më duket, vetëm prokuroria e ka lëshuar atëherë në atë kohë, prokurorit ndërkombëtor. Ok, se tash bëhet me vendim gjykatës. E tash, aja transkript mu ma ka ndryshuar totalisht karierën në polici. Më në një ditë e i kom përjetuar 4 transfera. Qarë transfera? Po pe drejtërisë krimeve të ronda, me kanë transferuar për një 5 minuta në krime regionale ku kom përnu. Ju kanë ullë në detyrë? Po, më kanë ullë në detyrë. Vetëm përshka këse keni dëgju? Unë e supozoj që ajo është. Janë edhe punë të renë konfiskimet, edhe dheri sa kom pini qaj, e ku mori transfer, pa përfundu qojnë, ka bo foksi dhe një herë, të një rështere, në zyre, dhe se mu bërën 4 transfera, që i lidhë shumë ka qenë vetëm një. Brenda ditës? Sa kom pi qaj, ta shë se kom lëgarit kuhen, u konë 2007, po, sa zgjot njëri qaj një 15 minuta. Për 15 minuta ju kanë ullur pozit. Që të regaj, pej drejtërisë krimi në tro. 4 pozita më poshtë? Po, për jam ullur poshtë. Cili ka qenë reagimi juaj? Kjo ka qenë arsyeja pëse e keni lën punën apo jo? Jo, se këm lën punën këm lën 3 vjetë ma vonë. Ma vonë? Ma vonë, jo, se këm pas nërmenë me lën punën se unë nuk kam të loshe pëse rëzohë në herë në dimu që a vetë. Pra ju keni pranu, jeni këthy në 4 pozita më poshtë, keni vazhdu të punën. Jena konë dhe 2 ovë pe kryu trajnimin e guardët dhe financës edhe një e prurit lortë policisë atëherë, nën kolonel e se kolonel ka qenë, ju kom drejtua ka mundësi mu më prolengue suspendimi 2 mujorë, për 2 mujë, jo më suspendue në qershur edhe në korekt, po ma bo korekt gështë. Sepse 2 ovish pa marë qatë certifikatën e guardat dhe financës edhe ka reaguë me automatizm, jo s'ki drejt me vazhduhe trajnimin, duhet me se qështu është reglat kërë suspendohesh në objekt policis nuk gjënë me hi. Nuk lejuhet kërë je i suspenduhen. Për një muje se përse zhjot. Atëhere e kom pytat e priorin tem që kom posë dërkomtore dhe dikoj tjetër edhe e kom tentu kryin vetit, të shumë përshkojnë klasë, nëse dani me mjek për i zorit, fja u mërmenja, hajdi një bre, nuk kanë gudzu më ardhë, nuk kanë gudzu, jo pëse diqka se, e di, në kush është i krymë, polici, e di kush është i krymë, në polici edhe në shtabë policis, e kom dit atë herë, edhe kom vazhdu e kryu trajnimin, edhe po flasë, në sene, shumë timat doken, edhe ka qenë, kapiteni klasës, e kemi pos nësë u kujtua taj rështeri që e vrajten i krimi ekonomike mas shpinën Matiqan, para 2-3 vite, jo pak ma shumë vite, që e vrajten për prona, diqka. E aji ka qenë, e di që për shkak se, ko që e shumë shumë i më konë për
kam fol hoptas, se kur të ngucin, unë e reagoj kogja vrellshëm. Edhe e kanë vendos që ceremonia e gradimit, masi që u përfila urnin e suspendimit, ceremonia e gradimit më mojtë mbyllën. Dhe më nuk unë Shremet Ahmeti, u konë komensor, Ramon Sulejmani, u konë drejtori i hetimeu, edhe pjesa tjetër administrata, dhe se pi frige se mas unë po flasë para media, ose para ndërkomtorëve, diçka kanë vendus një klos, praps kanë besue dhe praps kanë lonë ceremoni farë. Dhe është mbyllë gradimi pa ceremoni, se për më mushën në atë sistem, në atë një, në qatë organizim, këpër një më kojë mushë shumë. Të thotë se asë gjosë kom personale ma shumë, nuk është Kosova ma shumë e jemja se ati tjetërit. Po të pak të nëse së është bashkan gjitë me një mu, pëse më ka dole në ullë. E pasaj që fa ndodhi me këtë rast të cilin ju e keni dëgju? E kënë vazhdu e trajnimin? Ju po e keni vazhdu, po rastin të cilin jeni konë pra të e procesu qështjen e përgjimit, qëfar ka ndodhur? Juve ju kanë largu sepse keni dëgju, ka vazhdu ajo qështje deri vona? Nuk e di ku se ka vazhdu e, ja, masi që ju më transferu e dhe më suspendu e, une i komor njim 10 muj, ose mund t'jem i gabushim se ka kalu një ko, s'pok ti 9 muj pushim pa pages. Edhe kënë vazhdu e me sërish, që të ka viti 2008, dikun ka vijë, është ta jo më shkue në stacionin e... E pse pastaj u dërhoqët kretë prej policisë? Prej policisë. Masë jëmë këthyje, relativisht, konë punë patrolluese, unë mësë e këmë posë fakultetin e kryin ekonomikë, dhe nuk jam i pa njerë, që i pa njerë, që s'kam... Po, edhe keni qeni kualifikuar, në të rrëshë profesion, po. Bëj kualifikuar, kom pak mu i kom vazhdu në stacionin pjesën jugore dhe kom vëllëntaresht tja përmeni jem një lirisht, për mu drejtori maj mjeri policis shpende ma gjune. E kom lutur dhe am transferën veri dhe ma ka bo për 5 minuta, vetëm atë dëshëran. Dhe kom shkue si oficer për ndihim komuniteteve. Ka eksistu një njësit për kontribut krimin e urave dhe preventive në mes urejtjeve të komunitetit veri, për në shpirt nishtë për të regaj, kam shku mu ju ndihmu banorve të veriu të cilët kanë jetuar ekstrem jetë të ronë. Ako ma thyri e shpirt nore, krenore, se me po ministrin tënë, me do të trupruja qela, ka feston pavarësin, ministrin e mërënshëm, pështin, ka feston 2008? Së shmërëcia 2009, më heret, ka e festo pavarësin, e në pjesën një gure me tu në katë dytë, mos me guzumi e ble pe i struktura o paralelere një buk në shqitore. Anë televizore shë që ministri jëtë është ka ta festo, nëse dikush po festo në djetë, i zguzumë në, a ta banorëve kom një mua shumë të gjithë më dojnë, dhe di që kom dollë nështë edhe jashtë autorizime të mija, sepse Shërbimi Policia Kosovës në ka obligim taksi me përnu, mirë po kanë posë kufizim liri, kanë lejla i familjet nevoj edhe jë kom një muën siguri. Në veri, deri sa kom përnuar, kryesisht kontakte dhe krimine e personave të cilet do të dëshmujnë në ato që do të pasojnë ma vojnë. Sëpse në veri ka ndodhë gjërat ekstrem të tjera, të cilat e hende kur kush si ka prek më e të uve. Ka shumë vrasje, ka djegjet këpucëtarit, është djegë, komunitetet shqiptarë është djegë, është mytë me thikë dhe djegë në lokal. Kur kush si ka bo kur gjaj, ka që ka harnu këpucë, janë mytë banorët në përshpia dhe banesa. Për këto pjesë, ja kom në këta kusë për prokurorit e dëshmit, ja kom qëve grupit të Oliverit dhe në isaj tjetëri u konë komandantin Mupit. Këtu, dhe thëtë ka shumë gjënë atje të pas buluara, ka dhe vrasjet ndërkomtarëve që jenë bojnë, vro Polak, jenë vro Ukrajines, jenë vro shumë nacionalitet dhe trupat huj që jenë në mision këtu. Kja ka qenë, e tash... Ju personalisht jeni kërcnu? Po, nga,
zakonisht krenore unë kërcënimet të cilat bëhen të hopëra, nuk ka kurfar rreziku. Ai që të qënë vjollë, se ka më të bodi qka, është ka mënyrë me të frigu me loqat rrugë, ka jenisti, më ta në rrugë drejtimin. Kush ju ka kërcënu juve? Atje në pjesën veriore, në komposën e kërcënim, atje dy herë e emni jemë është lakuën në qeveritë Sërbisë. Në mbledhjet e qeverisë është lakuë emrin një zyrtarit policor dhe nuk kam unë kurfar problemi për kontakte operative atje. Do të thotë atje kam burime sepse aty më konzancë. Po. Ma cila ka qenë atër arsyeja që keni lënë punën? Pra, ju thatë më herët për shkak të një kërcënimi. Cili ka qenë ai kërcënim? Jo. Vendimi për më vrarë është marr pak më herët. Do të thotë gjatë mbrojtjes së pjesës kodra minatorve, ku i thojnë. Do të mund që atë kohë i më koni fokusuan me i mbrojt ndërtimet mu mundësu këthimin e banorve të në pjesën veriore. Dhe se gjdo dit kemi pas gjuitje me guër, gas në nga unë në policuar, mirë po, involvimi i policis ka qenë shumë i pak, sepse në atë ko njësia speciale nuk është leju e pjesë gjegurë me dollë në to, njësia e para kemë të shpejt, kërësit të imikon të zërtorë të zakon shumë, dhe atë kanë lindë problemet nuk, me thonë krenore, nuk kom nejtë policis me ushtru punën e një policit, se për qatë punën e një policit me uniformë, mi aftoj një 4 vjetë shkollë, unë më bëri kompost pak, a gjenë dhe në pak më të komplikune, gjati ku më lëmëtu e strukturat e veriut paralele, që ka vjen pi atjeshe, do të për që ato kapacitetet të mija dhe kufizimet që kompost, falëndëru edhe ndërkomtarve, kom fillu me qenë objekti interesimit ati. Në Sërbi? Po. Pra, po thoni, është marrë vendime për t'ju vrarë në Sërbi? Dy ditë të funit, kom pasë me kom i vronë, se unë posëdej që aso. Keni pasë informacione? Pa informacione sigurisht, po dhe levizjet në tereni për cili, dhe të tune nëse e shoqi një makinë ton ditë në ka vjenë mas meje, edhe po hinë rrugve një koshë, unë në paragjykoj, se zakonisht të punë të shtë kryen, edhe jam i sigur që po të kësha vazhdu dhe një dit, po ta shpijetin së ta merë kërkosh, po ta kësiro tjep. A ju ka thënë dhe kështu drejt për së drejti, apo vetëm vetë ju keni ditur dhe... Jo, është marë vendimi, bam bam edhe u kryje, ata kur të marë vendimi, zbojnë zhurëm. I kanë ata grupet që i kryjnë. Pasta ju e latë punën, pra. E këmë lëmë punën ndërimi në dytë. Pe ndërimi dytë, ma nuk kom shku të në të nërë. Edhe nuk keni shku në veri asë njëherë. Ata nuk ju ka ndje kur ma asë njëherë. Jo, unë kom shku në veri, po kom shku në nakë shumë, jo si polec, kur të rruhet, në atë është për gjithë kënë. Po, zyrtarisht polec ma së kom pënue. Pra, edhe pse keni qenë ndjeni që do t'ju vrasin, keni shku dhe pa uniformë, pra nuk keni friksu. Pardje im kënë, edhe atje im kënë piken më të nëllë të Berniaku, shoti më i ngotë, ofër këpallikus. E kam lëshu punën me 12 prill e kam marru një formën, pe ndërimi dytë, kam që ndërim dytë, të nesër më nëngjes, prapë nesër është doshtë para që ndërimin e dytë, nesër më nëngjes dhe kam marru një formën, e kam lidhë një kese, edhe më shkua taj zyrtori logistikës, edhe kam bëhat formën, sepse në polici duhet bëhat kërkesja për dërheqë, edhe të spjeguen disa arsye, edhe kam bëj kërkese, po du me lopunë. E keni lajmë rudi kënë që... Po, e prurët oficirin logistikës dhe... Dhe nuk keni kërku mbrojtje nga askosh? Ja, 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 mbrojtje për atë punë për kërstim, jo, jo, jo. Me tregua, i kom tregua diku i në shtabë, s'po di në atë kuha u konë, a kemi posë, po, besaj i kom tregua, po, unë e di që edhe Agencioni Inteligencës Kosovës, është i informonë, jo ka honë, po është kanonet e tyne, i kanë ata, po e din këtë punë. Edhe, e kom lonë punën, edhe me njëherja kom njësë me përnue në konkurs qatë vetë ofërmu e të e sija të atimore, edhe me 15 marës... Edhe aty keni për një punë këgjatë madhe.
Në veri? Në ATK, pas. A, në ATK. Keni bërë një punë gogja atë guzim, shumë adje keni edhe një qmim për guzim. Po, ja. Pas për dibre, ka njëre krenore, njeri më nuhet për mirë, për ka njëre dikuj si pilqen. Natyrisht, e drejta nuk i pëlqen as kujt, po. Nëse, vetë ti po ta thamë këtë. Nëse ky shtet dikush po flas politika, që ose autoritetet pushtetar, para se ti ndojnë parat për veri, domthonë unë e di që ato janë komunat tona dhe duhet participojnë në buxhetin e Kosovës, të konsolidojnë. Po me gjithatë e duhet të selektohet, të bëhet një profil se kujna përjapen paret. Pse, mendoni që qeveria ka dhënë pare në pjesën veriore pa e ditur se kujt përjap? Po nështë këta e kanë ditë, po... Jo, këta e kanë ditë kujna përjapin. Po nuk kanë kalkulu në aspektin e sigurisë për shemëll që këta persona e dojnë Kosovën, apo një ditë me qëto pare tonat, pe bugjetit tonë, blenë orme, navrojnë me qëto me pare tonat. Kujt i kanë dhënë pare? Pa zvonko firmat e për të cilat, do të thatë, është peperat, firmë që unë po flasë, po aludoj, sepse rrjedhën e paros të firmave për të cilat pretenduhet zvonku, i kam në tavolinë krejt. Askon nuk kum gjetë që këto kompani kanë bosh mongje tatimit. Po të kishe gjetë, të kishe po më përkëri. Unë e kum gjetë kompani shqiptore, tonat, ku janë përnorë shqiptore, që kanë bashkëpunu me firmat zvonkut. Po. Tona janë përkëri. Ato i ka arritur që ti fshetë gjitha? Po, dhëllët bankore rrjedhën e parosën e më shef kur. Atërë si ka arritur kjo, që mos ketë asgjë të evidentuar për shmonge? Jo, firmat që ju dhe që aja atje, për firmat të ti. E paguin të atimin edhe unës kom që u bëj. Aja paguin të atimin edhe, aja më regull, e kom pagu borqin, kom morë ka shpore, që, e kom pagu e nërmën të atimore qështë obligative, për fatë kja që kom gjithë kompani tona, vendore. Po, më së mështimja për menemin, po të dyja të një në përkëri. Një una është për 1.080.000 evre evazion fiskal, tjetra duhet tjetë ka 430.000 evre, që janë nën kontrakturit firmo që për të duhet. Janë në prokurori, i kom quve. Edhe tash të edin që në këtë shtetë kole, shtete që participuin, që një mënyrë janë krius që ti shtetit, vogël. Edhe për këta ju kanë kërsnu, apo jo? Jo, në punë, jo, absolut, jo, kanë ndryshur rrethonat ata të cilët e kanë pos fuqinë dhe kanë bon, nuk janë më kësajt, do të ata personat të cilët kanë pos një... Në cilin sektor, po mendoni, kanë pos fuqinë? Në gjyqësor, në prokurori, apo në politikë? Pa në politikë edhe menajmenti policisë, unë pasha që i ka ndryshu senet pozitivisht fundit, disa vitit e fundit, por në vitin 2008-2010 jenë konë një grop shumë i vogël i njerëzve të cilët shumë kanë bo zërarë, pa vje koha nërë, shumë kanë bo sharë. E prurët, jo zërëtorët e purët, ta të vëglitë s'kanë që ka bojë në krenore. Po brenda policisë, po thone. Mrena, e prurët e policisë kanë bo shumë sharë, shumë. E kanë ditë që kanë ka bojë. A se kanë ditë, nuk di. Nëse s'kanë ditë, ja bojmë halalë. Po, unë në gjithë e kam tutën që e kanë ditë që e nga bojtë. Po, sot, si ndështa një rezumet për gjithshme të kësoj në gjarje cila ka ndodhur me në gjesin e së djeles në veri, si e përkufizoni jo? Me në gjesi, i në gjarje së po fletë manastirit Bojskës. Nuk janë të papritura për muaj. Do të dhërën, i kom ditë që do të ndodhe. I kom ditë, i kom parajmëru e disa muaj për para të termali, se janë kryu funde, me të modhen, këta se kanë bërë matinit. Madje është parajmëru e dhe prej deputetes në parlamentin anglez që po përvizohen kishat ortodokse me armatim. Saksisht. E si ka mundësime, qenë se pra keni punu në atë pjesë? Po.
po flitet gjatë gjithë kohës për një numër të madh të armatimit, një armatim për një luftë ndoshta e cila do të mund të zgjasë deri në muaj. Si ka pas mundësi që dëpërtoj gjithë ky armatim brenda territorit Kosovës? Kur kufirin pra arrujnë për lecët? Krenore është edhe shtetet më të zhvillune. Suedia, Norvegia, prap kanë kontrabond dohonit të sen. Do më thonë... A pa, ka kanale nëntoksore, apo hynë jo, në përmjet rrugëve tregu ta? Nuk ka nevoj nëntoksore. Unë e besaj të një minierë që atje është, s'pë dija i thujnë, Bellabërda, Cernac, është një kanali i eksploatimit që mdoket qëtë në tonë, tunel. Po s'ka nevoj absolut në me hinë në tukë, mi aftën shleper me ngarkubrën, kam janë 25 tënsh, edhe me kaluat, e mundësit për mi kaluat të rrugë janë të mdoj, a e tash po flasë, sa do që mush për lecë atje. A ka qenë policia e Kosovës e pregaditur, sepse nuk kemi edhe shumë kohë, kështu po mundohem, a ka qenë e pregaditur sa duhet, a ka qenë ndjeni, ka qenë informacion, pra që ndoshta jo bashkë sakt për kohën, por që në këtë periudhë do të ndodhë. Mua më duket reagimi i policisë ka qenë ekstrem i mirë, në ekstremitet, në zhjithë zbëgjole. Polici që ka shku, ato që ka e di unë, polici ka shku rastisht, pa pasi informacione, kur gjo, ajo është takue me barikod patrulla policuare pa informacione. Dhe se ka posë, bom do këtë termoli e për mena, thasha instruktori, ka thonë nuk po gjuni mirë, se dija këndë gjuhe, nuk fulla këtë për opinion, po u e di sakë që është qështu, sepse atë që e di për i polis tjetë, e për policie, ata kanë gjujt me zullë, kjerën e policisë, pa kanë huqë cokun, Granota e gjujtë në të polist është ajo që një copës e granotës ja ka prej karterjen zyrtorit policor të dyve. Njeri ka posë shumë gjakderdje dhe gomen e veturës. Dhe se transportimi ti është bo dhe gjakderdja e madhe ka shkaktu vdekje. Jo pej plumau të ose pizu e pej të këllon. E atë të diçka është nga të rrugë. Ose kjo shkuri e për para dhe e në prish projekte, sepse kamuflimi veturau. Këfar, të rekon për një skenor... Këgjatë pregaditur, po. Po, viç në gjyruat si në kërët së në kryu për i dit. Po, po. Do mund, duhet jetë kamuflim, po. Unë kom pas informacione dhe i kom full publikisht, jo në shtatë në detale, po, dikush pe i këty në mrena... Sërve. Po, që nuk është në të rethin shumë të besu shumë, po që është në margjin, po që o pjesë e që ty në, që nuk i pilqe lufta, vazhdimisht të më ka të regu si po mojmë trajnime grupe-grupe, jashtë venit, po shkujmë civil, atje për në presin normet, edhe që zënë, ka disa mujë që ka ndodhë, e për pjesë të armatimit, asë i dushim sështë që pej Ministrisë Mbrojtjes i ka ndodhë. Sërbis, po. Asë një, asë i kur farë dushimi në kokë, të ishtë armatimi i funit. Si dështoj Sërbia në këtë rast? Pra, një skenari pregaditur shumë kohë më par, i pregaditur kogja në detaje. Si arritën ata, pse dështuan? Po, krenore, une nuk jam që i pelegrin që shkojnë në përgjamia, po nalë, diçka duhet të egzistoj, nalë. Unë jam i sigur që egzistojnë. Kur si e nomen e drejtë, kur qyrë me bo kesë, sigurisht dikush i një manë, edhe dëptit, do të thotë, unë nuk e di tonë sa kanë posë agencionit e sigurisë, informacionet ta mund të kene edhe të sakta, po diçka ka qalue, këta ky kamuflim i vetura o të këfurit, të regon që skenori është pak më i madhë, unë kam edhe pak dhe informacionet, jo është shumë vërtetune se që kjo makina e këforit ka levizë dhe për rrët bazave njësi speciale tonat, sepse nuk kërkuj si shkomenja, edhe pse ka o njësi speciale ose stacioni policuar një rrujet e dera, kër e shek kërën e këforit nuk e ka kërkush autoritetin me shku me legjitimue. Po. Edhe kanë mujtë më shfëtëzua, më të mësë jena ashtë të, po të letëshua, unë po të pak të nuk kam në gjuhë, se zhvillimet edhe jetimi, venin gjoris, se cila makinë, kaloni, kompjuter, diçkat, ashtë do të shien,
do të shihen edhe lëvizjet, kanë lëviz makinat në cilën pjesë kanë lëviz, ato makinat të gjitha kanë kompjuter, edhe dikush mund t'ja nxjerrë lëvizjet pak të 6 muaj të fundit. A është policia jon kogja e përgatitme, ndoshta temi më e përgatitura në Ballkan? Po, nuk mund të them për të gjithë, po për fitin, personalisht kërim konë policë, dhe kur shqem konë policë, kom pos rast me i morë në sistem, janë njësi të pregaditun të profilit, nështëta janë si të kobrat e Austrisë. Do të asgjon nuk kanë këta djem, nuk janë mault, ka profilin, nështë mund të kjenë pogën, për pogën nuk e di që që kanë, nuk vese që janë mirë, ndërso për aftësit fizike, për plone, profesionale, janë të barabartë me kobrat e Austrisë. Keni ndonjë informacion se mund të ndodhë ndonjë skenar tjetër i mund qëmëveri? Deri në ulljen e ashme, në tavolinë, nuk e besaj. Se grupet tjera, ata që kanë bjetue, që kanë largue, këta duhet jenë dikun ka 500 dhe 600. Nuk janë numri tërë, ta janë disa arrasua, ta unë di që ka do të ketë supo këtu, njëri pej viktimav, prindi i njonit që është viktim, e di që nuk kalën let Milana Dojqishit të kaj, se është profil në Moskovët dhe maj rrezik shumë zaj, dhe kë komi lypë logari, pse hupa djolin. Nuk po vlasë me emna, po të pak të ne di që nështëta pret vërimin, nështëta po e di që aj nuk kalën, e tash kjo pozit, se aj kamet... Pra një përqare brenda grupit tëre. Me siguri, po me siguri, po tash veç krenore logarite, me i morë 30 vetë, ose 70 vetë, më ju premtu se keme nuk dreza dhe mësë më ju gjithë dreza ko që ka batli jetë, jetë një farranci. Po me i morë 30 vetë, me që me i vro, dikush më vro, dikush me ikë, dikush të lip logari. Pa më varësisht pëse këta kam posë dhe pogë, do të kanë morë ka 2.000 e vërë mujtë. Kanë qenë paguar, po. Po, sigurisht. Mirë, po me zë atë të dikush i kërkë logari, sepse dikush kalon të refë me i, dikush o plakuë, dikush ka më denu për të njëtën bërgës, së pak të i 40 vjetë, edhe është një përgjësie modhe për to. Kja ka me shtu Milanin, ose duhet me këthuje ftyren, me këthuje autoritetin, nëse së ko të ratarë, e kja është pozita me rëzikë... Se kërsonat e vetë, po. Për mundzirë, i postër para tyne, ose ka me bo diqka, ose ka me esë dika krejtë, ose ata mi janë gjitë prongat. Me kështet demokratika kështë gjitë prongat, se të spokti për qatë armatim... Do të me e flogari, po. Do të me e flogari. Zoti Mehmeti, faleminderit shumë që ishit pjesë e misionit personale, që keni sjellë këtë rëfim, e di që natyrisht nuk e keni sjellë të plotë, sepse keni shumë qka për të rëfyër, por besoj që do të kemë mundësi të kemi përsëri në studio me rëfimet të tjera, që janë shumë të veçanta edhe të rëndësishme për opinionin tonë. Faleminderit për mundësin, me kënaqësi e kam pranuar dhe kur do që ju e vlerësoni se u duhet opinioni im ose do ju përgjigjem. Faleminderit shumë. Shikues të nderuar, këtu do ta përfundojmë emisionin personale për sonte, me emisionin tjetër me një tjetër personalitet. Do të takohemi të shtunën e ardhshme, deri atëherë natën e mirë dhe mirëmbëçje.